Recep Meta, babai i kreu të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të sapo zgjedhurit sekretari i Kuvendit të Shqipërisë, Ilir Meta, rrëfen për herë të parë për shqiptarja.com, jetën e panjohur të djalit të tij, fëmirin, adoleshencën, marrëdhëniet me njerëzit. Ai tregon se i biri ka lindur në ditën e Novruzit, një augur i mirë ky për jetën dhe karrierën e tij në vitet e mëvonshme. Në intervistën ekskluzive, Recepi tregon se i biri ka qenë një nxënës mjaft sistematik, por njëkohësisht edhe shumë fëmijë çapkën. Ai tregon se Ilir Meta ishte shumë i lidhur me prindrit, sa ka pasur raste kur ai merrte rrugën nga Tirana për në Skrapar kur ishte ende i vogël. Më pas Recepi rrëfen se i biri ka qenë një adoleshent jo problematik, ndërsa mban mend një shertë të tij me Ben Blushin kur ishin ende në shkollë të mesme. Erdhi në shtëpi me sy të nxirr pasi Beni kishte goditur me grusht. Të mua më thirrën në shkollë dhe Beni në prezencë të mësuesve dhe drejtorit i kërkoi falje Ilirit dhe me aq u mbylloi ngjarje. Raste të tjera nuk ka pasur që Iliri të na ketë sill shqetësime, tregon babai Ilir Metës. Në rrëfimin e tij ekskluziv, ai flet edhe për periudhën kur Iliri u fut në sportin e peshngritjes pikërisht për shkak të adhurimit që kishte për Aleksandër Kondon, ndërsa tregon se ka qenë edhe radiokronist. Babai Ilir Metës e vion rrëfimin me një moment të veçantë pikërisht në datën 8 dhjetor të vitit 1990, ku i takoi të transmetonte ndeshjen ndërmjet ekipit të Besës së Kavajës dhe Vllaznisë së Shkodrës të luajtur në Kavaj. Ajo ka qenë ditë historike, jo për Ilirin, por për historinë e Shqipërisë, pasi atë ditë populli i Kavajës, që ishte në stadium, u çua me thirrjet "Liri Demokraci". Thirrje të cilat dëgjoheshin qartë nga mikrofoni kur transmetonte Iliri, tregon Zoti Meta. Ai kujton se i biri i tij, tashmë kryetar kuvendi, Iliri, mbeti shumë impresionuar nga ajo skenë që zhvilloi në stadiumin e Kavajës pasi sapo kthye në Tiranë, pa ardhur akoma në shtëpi. Ai shkoi dhe u bashkua me shokët e tij student në protestat e tyre që sapo kishin nisur me Azem Hajdari në krye.